Përshëndetje krejt juve shikues të ATV-s, përshëndetje juve shikues të studios A, dhe gëzuar 14 vjetori pavarësisë të Kosovës. E nisëm në mënyrën më emocionuese të mundshme me djemt Florent Vista Aragon. Faleminderit shumë që jeni sot bashkë me neve. Me kënaqësi, me kënaqësi. Jeni thjesht fantastik. Faleminderit. Urime 14 vjetori. Urime edhe juve, urime edhe gjithë popullit kosovar, shqiptar, keqka flasin shqip edhe frymojnë shqip, edhe kuçi se normalisht kjo është pjesë e pandashme. Është kënaqësi të jeni sot bashkë me neve në studio. Ne, të dashur miq, po vazhdojmë krejt në fillim me të ftuarën e parë. Ajo është pa diskutim një prej këngëtareve që gëzon një simpati të madhe të gjithë publikut shqiptar. Krahas këngëve argëtuese dhe shumë projekteve të realizuara ndër vite, ajo ka zgjedhur që një pjesë të karrierës së saj t'ia kushtojë historisë më të dhimbshme, por edhe të lavdishme të popullit ton. Avritet Pavajësia, këngën të cilën e nisëm këtë edicion, do të mbetet një nga këngët më emocionuese dhe prekse që na kujton luftën e Kosovës, humbjen e më të dashur e po ashtu dëshirën shekullore për liri. Bashkë me neve në studio, Leonora Jakupi. Përshëndetje dashur. Përshëndetje Adelina. Faleminderit shumë që je bashkë me neve në një datë kaq të veçantë për krejt neve. Faleminderit edhe juve për ftesën. Është shumë kënaqësi e madhe të kem në studio. Faleminderit shumë. E ja të lutem. Po dukesh bukur si zakonisht, ta liroj pak vendin. Leonora, si të kemi sot me disponim, edhe besoj që krejnë fillim, duke qenë se jemi me 17 shkurt, kryesoria është një urim për krejt shikuesit tanë që po në shikojnë në këto momente. Jam shumë mirë, jam shumë e lumtur dhe shumë e emocionuar në të njëjtën kohë. Duke dhe shfrytëzoj rastin që turoj festën e pavarësisë të gjithë shqiptarëve kudo që janë, të gjitha familjeve të dëshmorëve, familjeve të individve, të invalidëve të luftës, nga që jeca shpejt dhe u musha me frym. Krejtë në mush frym. Dhe të gjitha tyre që dhanë më të shtrejtëm për lirinë që ne gëzojmë sot. Leonora, përfundimisht kjo datë krahas gëzimit për ty është edhe emocion. Duke e ditur në përkrejt çfarë kemi kalu si populli i Kosovës, duke e ditur faktin që një person shumë dashur të zemrës tënde nuk e kemo pjesë të jetës nga jo kohë edhe shumë detajet të tjera, jo gjithmonë mundemi me gëzu kur i kemi parasysh disa detaje që nga ka ndodhë në jetë. Është vërtet, mirë po ne si familje jemi krenar për babin tonë, për gjithë antarë tjerë të familjes të cilet naturisht kanë shku për lirinë e Kosovës. Naturisht që çdo fest është e mangët pa praninë më të dashurve tu. Mirë po uroj që gjeneratat e reja të mos kenë atë përvoj të gjeneratës sonë që kemi pas dhe ta gëzojnë këtë liri ashtu si që dinë ata më së miri. Kaq vite pas luftës, kaq vite pas shtetëbërjes së Kosovës, a është kjo Kosova që e ke andru në kohën edhe kur i ke këndu lirisë? Po, është Kosova cilën e kam andru. Është Kosova për cilën sërë kam shkuar në shkollë, kam taku një policë sërpë në rrugë, duke maltretuar dikënd, ose për çdo ditë e ke dëgju ndo një fjallë, dobro jutro, dobar dan. Sot nuk e kemi më atë, sot jemi të lirë, jemi në qetësin tonë, në paqën tonë, dhe ne vetëm du të përpichemi që t'jemi sa më të bashkuar që ta ruajmë këtë liri, që ta gëzojmë gjeneratat të reja, por realisht është Kosova të cilën e kemi dashtë, këtë pavarësi të shumë pritur. Unë e thashe dhe krejt në hyrje, qysh prej asoj kohë e dheri tash, për mes këngëve argëtuese, ke dhënë kontribut jashtëzakonshëm me artin tënë, me muzikën tënde, edhe në këtë, në pjesë, duke u bërë pjesë e historisë e Kosovës pa diskutim, sa ndihesh krenare për këtë fakt? Shumë krenare, nështë asë kam bo shumë, nështë asë kam bo pak, jë mundu sa do pak për mes këngësime, për mes zëritim, që të motivoj në një kohë të caktuar ushtarët, familjet e dëshmorëve, familjet e atyre që kanë dhënë djemt, vajzat e tyre, kauzave të ndryshme tona kombëtare dhe pas gjithë atyre mesazheve, në veçanti të familjeve, cilat natyrisht e kanë ndjerë më shumë këtë mesazh, unë jam ndje e krenare shumë. Por qysh ndihesh në studio në ato momente kur e këndon se cilën këngë që ka të bëj me shtetin e Kosovës, me ushtrinë qëllimtare të Kosovës, me historinë e popullit Kosovës mbi gjitha? Unë ju falenderoj shumë që filluat emisionin me këngën time Avritet Pafajësia.
ishte një këndim briljant dhe një orkestrim briljant i Kongës. Unë gjithmonë sarë e këndoj dhe vetë, po sarë edhe e dëgjoj nga të tjerët, emocionohem shumë. Është një Kongë e cila më rikëthen në historinë tonë, në të shkuarën tonë dhe më gjallë shumë emocione. Por çka e bën këtë këngë edhe kaq vjet pas luftës, pas sqarimit të Kosovës, me u ndëgju me kaq emocion? Është e papërshkrueshme emocionet që t'i jap edhe në backstage që isha unë derisa ajo interpretuan këngën, njëjtë edhe kameramanët edhe të gjithë. Kështu ndodhi edhe me krejt popullin shqiptar. Ndoshta vlera këngës e kënduar në momente të caktuara, në kohë të caktuara, në kohra të shumë të vështira për popullin ton. Motivi për çfarë është bërë kjo këngë, që mos haroj të falenderoj shumë kompozitorët Edmond Zhulalin dhe Agim Doçin. Kur pa ta shku në fillim të Agim Doçi për këngën, sepse teksti ishte porositur më herët nga mami im të Agimi, ma dje ajo fillimisht i kishte dhënë edhe idenë se si të bëj, si të trajtoj, si tem kjo. Kur shkova në studio të Edmondi, ajo fillimisht më shikoj kështu dhe më tha, po që të bëj për ty? Si t'ja njës këngës, se isha shumë e re në moshë dhe ajo nuk më njefte dhe zdinë dhe si ta fillon të një këngë, se ju e dini shumë mirë që kompozitor këngëtar duhet të kenë një ndjeshmëri, një lidhje, ta njojnë më mirë njëri tjetërin, që ta njojnë ata më mirë natyrën të tënde të kënduarit. Edhe kom marrë tekstin edhe kom fillu me këndu. Nuk e kam përmend asë një herë në ndonjë studio televizive që vargjët e para të këngës janë komponu nga unë. Realisht kom fillu unë me këndu. Deri tek ura, brigje, që shtojnë dhe muzikantët tonë, është një pjesë e ndjeshmërisime. Ndoshta shpirti që është dhënë asoj këngë, shpirti, ajo ndjeshmëria, këto e ka bërë dhe më të madhe. Por ka akuzimi, Leonor, duke qenë se okupatori serb atëherë edhe për një fjalë goje ishë në gjendje me marë jetë, për se cilin veprim që kishtë të bënte me qlirimin e Kosovës, me komandantët, me lirin bitë gjitha. Në fakt... Duke qenë aqe re, po flasë që të mua. Në fakt, unë si shumë e re në moshë, nuk e kisha mendu në herë që do të këndoj e këngë me motive patriotike. Nuk e kisha fare asë në idetë e mija, më dvogla. Isha në vizit të babi në Tropoj, a i kishte me unisë për Kosovë, dhe në fjallin e fundit të ti, kur u përshëndetem, se unë e kam pa për herë të fundit aty, më tha, Nora tha duashme, se babi më ka thirë Nora, Nora duashme bo një këngë për ushtrinë shlirimtare, dhe unë i thash, se e kom ri përsërit këtë teme dhe mos ri përsëritem shumë shpesh, i thash, babë, qësh muna me bo këngë, unë kur Kosova po digjet, popullë e më po digjet, na kemi me të rrugve, edhe thash mu me mërëndër men me këndu një këngë. Në ndëgjëm vajza, i me babi ka qenë intelektual, një njëri qetë, një njëri shumë i mirë. Si gjithë babalartë shqiptarë, natyrisht, që bojnë edhe mas fëmive, po veç anë ti babalartë që në të lidhur me vajzat. Më tha, Nora i me tha, këngë gjithmonë një në këndu në situatat e tila. Duesh me i motivu ushtartë. Tha edhe, ta kesh kështu në mendjen tëne që do t'jesh një motiv për ushtartë e Kosovës. A ju si ide, Uleana është fillimisht, pas vdekjes e babit, me që kishim shumë miqë se ne ishim në Tiranë dhe na vizitonin, ma ndaj mami i tha Agim Doçit që Norën e kam shumë keqë, edhe emocionalisht edhe shpirtnisht, mas humbjes babit, lutëm tha, duhet mi abo një tekst. Edhe kështu ka fillu kjo këngë. A ishte kjo forca ma e madhe ma ndaj për me realizu kras, kundër përgjigjes ja ke dhe në babit? Absolutisht po, unë nuk ja thash si premtim që do e boj këngën, por ma ndaj jem shumë krenare që e përmbusha, po them kështu atë amanetin e ti të fundit që ma laj, dhe pikrisht për këta arsye, pikrisht për këta amanet që më ka lënë ai qysh atëherë, unë do të këndoj dhe do të vazhdoj që gjithmonë t'ju këndoj këtyre vlerave cilave ju kam këndu që nga fillimet e mia të para të karrierës. Dhe në fakt, Leonora, gjithmonë kur sjell këngë të tilla, e qon pesh një serbi të tërë. A ishën të pritshme të gjitha reagimet që ndodhen mas publikimit të projektit Komandante? Në fakt, u bon vite që nuk kam realizu në i këngë patriotike, prej këngës kur është realizu për pavarësinë e Kosovës, tash 7 vite nëse s'ka bon, 7, ashtu për afërsisht. Gjithmon ka pas shumë zhurmë në mediat e Serbisë për këngët e mia me motive nacionale ose kombëtare. Gjithmon,
Dikur më pak, dikur më shumë, por madje më kanë cilësu si nacionalistën më të madhe shqiptare, si ajo që i ofendon sërbët dhe i quan shkje, kështu me radhë. Unë e kom prit, nështë asë e kom prit në, deri në këtë mos, me që u morën pothuajse të gjitha mediat e Sërbisë, mandej fillun me që kishin qasje edhe në kanalin tim zyrtar në YouTube, kishin qasje të komenteve të gjithë njerëzit u futën edhe aty. Dhe fillun me fyrje, me shamje, me kështu si që din ata. Ajo që mu ka duke, e që ditë shme së më duke ta si gjopë prej tyne, po në këtë ko të demokracis, po them të shekullet 21, njerëzit me umar, me Kosovën ose me një shtet i cili sot është i pavarur dhe nuk ka asnjë lidhje me Serbinë, me gjithë ato fyrje, kryesisht nga gjeneratat e reja që se dia e njohin mirë historinë e Kosovës, unë mendoj që shteti serb ka bërë një propagandë shumë të madhe kundrejt shqiptarëve të Kosovës. Kur ata janë në gjendje të mirën me një kongë, e cila është shumë pak ngrasi me gjithë ato që ka bërë populli i Kosovës, sakrificën që i ka bërë, kjo të regon që ata ka një urejtje të pak kontestushme, kështu karshi i popullit tonë. Jemi duke i par disa prej titujve që u bën publike me njëherë pas publikimit të këngëve. Mirë se veç në Groplani isha, do isha me thonë, Groplani në heqeni. Shkojmë pak edhe fustin. Se jemi live. Edhe kthehemi mandej për me komentu me Leonorën. Ishin vetëm disa prej titujve, qka të shqetsoj më shumë në këtë mes, në krejt këtë bujt madhe që u bo? Titujt ishin shumë fyë, skandaloze, ma djaj, ata më cilësonin si vajza nga Sërbica. Nga Sërbica, ishte shumë fyse, shumë ofenduse. Pa jo që ishte më shqetsu se ishin komentet, komentet shumë fyese, për nana të vajza tona është shqiptare, ajo ishte shumë shqetsu se sinqerisht. Për cili është mesazhi jot kundër krejt kësaj propagande të Sërbisë? Mesazhi që unë nuk do të ndalem, unë do të vazhdoj edhe matutje t'ju këndoj këtyre vlerave tona si shtashe dhe maherët dhe nuk ka kur që më dalon. Unë po e mbroj të drejtën, po e mbroj një vlerë që e kemi të jashtë zakonshme, një vlerë që ndoshta nuk e ka asë një popull. Se të ke fundit se cili nga ne, në mënyrën e vetë jemi pjesë e UÇK-së, se cili ka dhonë nga familje tona diçka për UÇK-ën. Dhe prandaj duhet të mbroj me shumë gjelozi këtë vlerë që e kemi. Po së komandantit, vetëm pak ditë pas, erdhi edhe Liriako Emër. Pse pikrisht tash? Pse në këtë moment? Në këtë moment, sepse po kalojmë në kohra të vështira. Natyrisht, si që është pavarësia Kosovës e mangët pa të afërmit tonë, pavarësia e Kosovës është e mangët edhe pa shirimtare tonë. Ata që kanë dhonë shumë për pavarësitë Kosovës dhe e ndjeja si obligim që ti këndoj edhe kësaj kauze. Dalë në mbrojtje të atyre djemve të mirë që meritojnë që të kenë mbështetjen e gjithë popullit shqiptarë për të gjitha padrejtësit që u bënë në Hagë. Për që shëndihesh ti si qytetare e Kosovës kur i shef pikrish këta djem të cilët kanë kontribu për qlirimin e Kosovës, kur nuk janë në liri si kurse ne ta festojnë këtë datë? Unë ndihem si faktikisht si një antare familjes tyre. Bashkëndjej me familjet, sepse realisht për familjet është më e rëndë. Ka nga ata që kanë hup antarë të familjes, ka nga ata që nështëta kanë të pamundur edhe takimin me të afërmit e tyre. Unë ndjej si qytetare e Kosovës, si një vajzë cila vërtet me zemrë dhe me shpirë ti kam mbrojt këto vlera. Dhe uroj që ata të vinë shëndoshë mirë në Kosovë, të bashkohen me familjet e tyre dhe të bashkohen me qitë popullin shqiptarë. Por që shëndihesh ti, po ashtu kur je përballë simboleve të Kosovës, kur e dëgjon himnin e Kosovës, kur e shef flamurin? Si çdo kosovar, besoj, sepse se cili nga ne ka ndjeshmërinë e njëjtë, besoj, kur
kur dëgjon diçka kombëtare, një këngë e cila është, siç po thonë shkjet nacionaliste, se kjo është ajo nacionalistja më e madhe në Kosovë. Jam shumë krenare sepse vërtet është një ëndër të cilën e kemi ëndruar gjithmonë dhe po e shijojmë. Vërtet po e shijojmë. Por në anën tjetër, Nura, ka edhe shumë prej atyre që ende nuk i kanë bosit të tyne. Gjitha këto simbolet, flamurin, himnin e Kosovës, si e vlerëson ti këtë fakt? Nuk e dëgjova si duket pyetja e mirë. Ka prej atyre të cilët ende nuk e pranojnë flamurin e Kosovës, duke ju referuar gjithmonë flamurit kombëtar. Nuk i pranojnë simbolet e Kosovës. Nuk mund të jenë individuale. Ndoshta edhe këto mundësia e qasjes në përjetë sociale dhe ndoshta njerëz kanë edhe halle të tjera dhe të lashe të tjera dhe frustrimin e shfaqin në përjetë sociale, mund të jetë shumë individuale, besoj. Natyrisht që flamuri kombëtar ngelet flamur kombëtar, ngelet flamuri i vendit tonë dhe i gjithë shqiptarëve kudo që janë në përbot. Po që duhet ta respektojmë dhe ta vlerësojmë tani edhe flamurin tonë të ri të Kosovës, sepse jemi shtet i ri, jemi shtet në ndërtim e sipër dhe dashë ose pa dashë duhet ta pranojmë dhe ta çmojmë. Qysh e andron Kosovën pas edhe 14 viteve të tjera? Au, qysh e androj Kosovën? Kam shumë andra për Kosovën. Sepse nëse tash është qysh e ke andru në kohën kur nuk kemi qenë liri, qysh mundemi me thonë që e parashë Kosovën pas edhe 14 viteve tjera? Po fillimisht do doja shumë që tu qetësoj shpirti familjeve të cilët nuk i kanë të afërmit të tyre, eshtrat e tyre, të zhdukurve, të gjejnë. Ajo ka shumë rëndësi për ata familjarë, sepse kaluan 23 vite që nga pas lufta dhe ata akoma jetojnë me atë dhimbje. Dhe vërtet është e dhimbshme që të mos, faktik, po qa të them, Serbia nuk është ajo që mund të kontribuojnë këtë drejtim dhe natyrisht na e lehtësoj që të paktën ata familjarë të kënë të afërmit të tyre, të paktën eshtrat afër. Nëse flasim për ato themelore, të da doja një Kosovë më të pastër. Një Kosovë me trotuare më shumë. Një Kosovë me gjelbrim më shumë. Një Kosovë që e duam të gjithë pa dallim. Sepse e shof që jemi vend i varfër, natyrisht. Jemi shteti i ri dhe se cili ka kritika. S'bët kjo, s'bët ajo, s'u bo. Realisht jemi shtetë në tranzicion dhe do të kemi probleme në kontinuitet. Por ajo që është më rëndësi është se ne e dojmë Kosovën, se cili veç e veç. Dhe nëse se cili përpichemi sa do pak të ndimojmë, dikusht e mos i hedhë ato mbeturinat nga balkoni ose që është ma e pakta që mund të bëjmë. Sa dhe kemi pas rastin me i pa. Po, do t'a bëjmë një Kosovë më të bukur. Por, derisa një pjesë e madhe e popullit Kosovës e dashurën Kosovën, ka të tjerë që në këtë 14 vjetorë synojnë vendet evropiane. Cila ndoshta do t'ishte porosia për krejt këta 33-ja, të cilët po ndrojnë me u shpërngull prej Kosovës nga një vajzë e cila e ka pas mundësin e botës me qëndru në Evropë, por prapë ka zgjedh me qëndru në Kosovë? Une, realisht i kuptoj, une kam mandar të mi të familjes të cilët kanë zgjedh. Me shku nga Kosova për një jetë më të mirë në shtetet evropiane, është e dhimbshme, sinqerisht. Unë e kuptoj këtë gjë, sepse Kosova si duhet që të krijojë vende të reja të punës për të rinjtë. Ka shumë të rinjtë të cilët sot janë të diplomuar në disa fakultete, ose ka të rinjtë të cilat janë të diplomuar në dy fakultete, tri fakultete, dhe nuk ka një vend të punës dhe është e dhimbshme kur e sheh rinin tonë në atë gjendje. Vërtet kjo është ajo që i mungon Kosovës më së shumti. Është shumë e dhimbshme. Unë uroj që ata ta kenë një jetë më të lehtë atje dhe gjatë atyre viteve sa ata mundohen të realizojnë pak ato ëndrat e veta, të kthehen përsëri në Kosovë dhe ta gjejnë një Kosovë me vende sa më shumë të lira pune për ta. Sepse vërtet është e dhimbshme. Nuk, unë e kom shëtit, është të vërtet, këtë mundësi ma ka dhonë kanga, kom qenë gjitha ndej me bashkat dhe tarë tanë, e kom nda ato dhimbje në knatësit, gjithë shka me ta, dhe e di se sa të ndjeshëm janë diaspora, sa shumë e dunë Kosovën, sa shumë malë kanë madje nga ata që i njo që kanë qenë vite të tana në 30 ose 20 vite Gjermanisë, vite dhe kanë vendosë me lëshu ato shtete evropiane dhe me ardhme jetu në Kosovë.
uroj, e dhimshme është, uroj që mos zgjatë shumë kjo gjendje që po kriju tani. Ndërkohë, Nora, po kthehemi pak edhe tek aspekti personal, duke qenë se albumin e bëre më herët, tash edhe këto dy këngë të tjera, a do thotë që është koha me pushu pak ti? Edhe më marrë me vetën. Realisht, këto 10 ditë jam shumë e lodhme, jam pa gjumë, Po jam e lumtur shumë, realisht. Jam shumë e lumtur, edhe pse e lodhur, edhe pse pa gjumë, jam e lumtur shumë për këto projekte cilat kanë dalë dhe të cilat po pëlqejnë shumë. Tashti, natyrisht që do t'i kushtoj pak vetës rëndësi, po projektet do të vazhdojnë. Do të ketë edhe projekte tjera. Aq më tepër që po shkojmë drejt ditëve të nxehta, sigurisht na duhen edhe këngë ritmike për me i publiku. Po, e vërtet. Po, me u marr pak me vetën në aspektin personal, që ka i pash disa tituj që je, e ke ble vallun e je bogoce, so është e vërtet kjo? ajo për çka po flet ti ka qenë një story marketingu më shumë të themi kështu. Nuk e kom zgjedh vallun, s'e kom ble vallun, më duket një ritual kështu thjesht sa për t'ju bëu çefin tjerëve, jo sa për veten time. Urej që të ndodhë më shpejt, edhe të nështë ata veshë për hirë të... Në krejt njerëzë që po të prejtë. Që po kanë që për me mba, me vela. Për ndryshe, mu, së është më kam veshë atë shumë fustane, sa për mu, në së kanë në i dalim të madha ato, si velo, si fustani. Me gjithat, nuk është që qenë kanë në i dëshire flakte jotja, si kurse vajzave tjera për me veshë fustani në bardë. Jo, nështë ta ka qenë kur kam qenë shumë e vogël, kur kam po ato filmat me princesha edhe kur kam shku në i dasëm i kam po anuse të vesh unë edhe kam po asë qef mu vesh edhe unë. Për ndryshe, jo, tash jo, tash se kam. Kujtë kja bërë ma shumë qefen me veshën e fustanin të bërë? Pa, unë e besoj që publikut mas shumë ti. Mandej ka dhe shumë njerës tjerë, ka dhe shoqet mija, ka dhe antarë të familjes, meq, ka shumë. Besoj që ka shumë. Është ndonjë datë konkrete kur do të ndodhë? Jo, s'ka në i datë. Muna e bodhe nesër. Jo. Gjithë mund knacimet pas në studio, qef i madhë që ishte bashkë me neve sot, veçanërisht në këtë datë, kur si që thash ke kontribu shumë në mënyrën të ndë artistike për popullin e Kosovës, edhe falimderit shumë që pranove marë sot. Adelina ishte knaci që Pavarësinë e Kosovës ta festoj në emisionin e juaj dhe në televizionin ATV. Uroj që të presim shumë e shumë vite të jetoj Kosova jonë gjatë dhe ta gëzojmë dhe ta duam ashtu si që duam të gjithë natyrisht. Edhe unë bëjtyrje vazhdimisht ta duam shtetin tonë, se veç të e dasht mundemi me përparu, jo ndryshe. Faleminderit shumë edhe njerë, Leonor. Faleminderit. Po për marketing, këthejemi shumë shpejtë.